Mirëdita të gjithve, unë qumë Shqyqej Balia, jam mësues i juve i Shqipes, së bashku me kolegen time, Erinën. Ju jeni në ditën e partë të kursit. Dhe ju të të bëni dy herë në javë kurs, çdo të martë dhe çdo të enjte. Për çdo mungesë, ju lutëm që të njoftoni sekretarin tonë dhe të justifikoni mungesën. A i keni gjithë laps, sër laps, fletore, në që se jo, atëherë Erina do t'ju pajis me çdo gjë që duhet. Tani do t'ju jap një letër të më shtjelloni adresën, emrin, mijëemrin, numrin e telefonit dhe një email, në që se është mundër për t'ju dërguar dokumente e gjitha. Atëherë vazhdojmë edhe herë me prezantime dhe datën. Data sot është 10 tetor 2017. Unë quhem Shqyqëri Balia. Unë jetoj në Francë. Unë vi nga Shqipëria. Unë kam një fëmijë, unë jam i martuar dhe unë jam 25 vjeç. Edhe ditë të javës janë e hënë, e martë, e mërkurë, e hejte, e prejte, e shtunë, e djelë. Dhe për çdo gjë, këtu i keni të shkruara, dhe unë tani do t'ju jap një letër ku ju të plotësoni dhe të bëni një detyrë jo të vështirë, të thjeshtë, dhe javës tjetër do t'a shpjegojmë dhe do t'a korrigjojmë së bashku. Ju faleminderit gjithëve, mirëmbrëmje.